Opozita të dënoi aktet e dhunës ndaj institucioneve dhe të distancohet nga praktikat e armatosjes së militantëve. Kështu ka deklaruar presidenti Mejdani në takimin me delegacionin e Trojkës Europiane, të kryesuar nga kryetari i radhës i OSBE-s Geremek, sekretari përgjithshëm i Këshillit të Evropës Tarçis dhe Jorgos Papandreou, përfaqësuesi i Këshillit të Evropës. Precipitimi i ngjarjeve të 14 shtatorit, tha Mejdani, solli zhvillime të dënueshme për çdo shtet demokratik. Ato ishin kurorëzimi për pikeve të vazhdueshme të një krahu të opozitës shqiptare për destabilizimin e vendit. Presidenti i deklaroi Trojkës se do të vazhdojë përpjekjet për nxitjen e dialogut pozit-opozit për kthimin e normalitetit demokratik. Trojka Europiane i kërkoi presidentit Mejdani të ndërmarrë hapa konkrete për krijimin e një institucioni të pavarur të së vërtetës për vlerësimin e ngjarjeve që tronditën Shqipërinë ditët e fundit. Në takimin me Trojkën Europiane, kryeministri Nano u shpreh se është kundër burgosjeve politike. Duke i referuar kohës kur ka qenë burgosur, Nano ka lënë të kuptohet se nuk do të hakmerret ndaj liderit demokrat Berisha. Megjithatë, Nano e ka fajsuar Berishën për orkestrimin e grushit të shtetit, duke u shprehur se qeveria nuk mund të bashkëpunojë me krimin dhe nxitjet e tij. Qeveria angazhohet që me anë të një pakete masash të rrepta tremujore të rivendosë rendin, të stabilizojë ekuilibrat financiar dhe të garantojë një proces të ndershëm votimi për kushtetutën. Kryeministri Nano i kërkoi komunitetit ndërkombëtar që të mos i provokojë shqiptarët me formula të paqëndrueshme politike, të cilat sipas kryeministit cënojnë të ardhmen e Shqipërisë.